Një 15 vjeçari dyshuar si autori tre vrasjeve në një shkollë në Michigan të Shteteve të Bashkuara të Amerikës u dorëzua ditën e martë në polici. Tre persona humbën jetën dhe shumë të tjerë u plagosën për fshjedhje një mësues, teksa në skenën e ngjarjes u sekuestrua një armë gjysmë automatike. Kemi përditësuar informacionin mbi numrin e personave që humbën jetën. Ata janë tre. Kemi tre student, një 16 vjeçar mashkull dhe dy femra të moshës 14 dhe 17 vjeç. Kemi edhe 8 student të tjerë të plagosur që janë dërguar në spital. Presidenti Joe Biden u informua mbi incidentin gjatë një vizite në Minnesota. Mësova për incidentin në një shkollë në Michigan, teksa jemi në pritje të detajeve të plota, I qëndrojmë afër familjarëve të viktimave në këtë moment tragjik. Policia bëri të ditur se adoleshenti 15 vjeçar shkrepi mbi 20 herë armën dhe veproi vetëm. Mbeten të paqarta motivet mbi këtë ngjarje tragjike që tronditi komunitetin e qytetit të Oxfordit, 65 kilometra larg Detroit.